Liri, barazi, demokraci, ku tjetër pa tjetër, vetëm te curri i vjetër. Me parollat tija, me pankartat e currit, me zbritjen mandarinën, tërë, currës, jaranës, papaganës, o gëbërqarës. Mandej për gëbërqarë, për Gjermani, për Zvicër, për Amerikë, ka ka shqiptarë, në botë edhe në Evropë, curri ju do shumë. Gëbërqarët janë in fund zoni Kosovës. Rënoshë gëbërqarët pa ta skimi, te nishi, me franga pa franga, ku tjetër pa tjetër, te curri i vjetër. Që më e, o mandarina, a shka kjo, o çokolada, kezi për para, e përloshin e para. 4 kje 5 euro, 4 kje 5 euro, bosh për nërë me 5 euro i merr 4 kje. Kumpir, me tush, pa tush, me çka kumpir, pa, pa, pa. Ta kumpir, ku t'i hani, mos harani, o për vetëri, o dhe me qesë, për veti, jo për mos afes, se shajten këta, këta, VIP, këto vetëm Shkurte Feza, Shreti Beluli, Motat Mustafa, Gili, Dafina Zeqiri, Tanja, i kanë ngota kumpira. Do më njerë kilja, kumpira. Tanjos, kumpiros, paganos. Do më kumtoja ma mira, Tanja, Dafina Zeqiri, këto janë teja, këto janë nishi, 4.0 Matrix. Torshi kemi për mi 30 lloj torshi çfarë dëni. Para s'ka, torshi po, po, paret ku janë. 3 euro është 1 kilo ullej, 5 euro është hajvari, kapaki, falas, 5 euro domatja ose patëllxhani, 5 kila edhe vega, fal, edhe kapaki, në 5 euro, po është për nërë. Lëng të sojt me gjithë lakrën, edhe lëngën, edhe lakrën e keni fal, do 5 euro, 5 kila lakrës, currës, papaganës, lakrën e të sojt, e me lakrën, edhe vetë, e vetën lëngën, se u lidha. Qërë. A Red Bull, a shka kjo? Kjet me agri, kjet, spec djeks, bukallamushë, me tjera, pra, pra, lakën, lëngë të sojt, Red Bull i shqiptarve, o currës, o jaranës, 5 euro bosh për nërë, e kësaj nënën, e kësaj vjerrën, edhe gratë e mahallës. Spec me kajmak, patëllxhona, lakna, kasavecus, lakën që është pa lakën, lakën të gejnë e hazër, mikserë, krrk, Pasul, më çfarë pasuli e që? Pa, pa, pa. 4 euro me 4 kërcima, me 2 kës, 2 gjysë me 2 kërcima gjysë. 2 gjysë, 4 me mish, mishin te kasapi. Banane, bananes, derbus. Kështoja. 5 kila 10 euro, me 10 euro i merr 5 kila edhe bohesh fatlumtur. 2 euro me tashmë, as verës që verës, as në tetor s'ka pas. Arrar, për e me sharë. Arra po, bakllave kush e bo. 5 euro kila arrës. Arr, arr, për e me sharë. Portokall me levore pa levore. Portokalla denjit. Molla panjoshit, Llapçevës, Rudit. Lakna të Marshorit, edhe të Gemnikit. A, Gemnikit. Më thë, panjosh, pa, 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 pa. Dy fronga, Zvicës. Tash gërbaqar ka qef najpite, mu qu nona ose vjera mi bo gërbaqarve najpite. Me gjash pet, me të krymë bolitës. Ah, janë të hynë, janë pite. I njëra në kolum. Lakna. Ratkosës, 19 cent lakna. Badja, Malisi Hekri, 19 cent. 30 vezë, 4 e gjysë. 50 cent vezë të ullurve, me ujë drinit. Bohesh për me 4 e gjysë me 30 vezë. Vish bo, taze, 0-0. As do më të si kanë. Ala vali, be furrë të ndalë. Babura, a, ba, ba, mish pasemes, babura, speca, specat greke, specat kush, ka se me thera, patëllxhona, ose domate, molla me vule vule, me një, që të tjera me yndyrë, molla me yndyrë, që më që molla, vule vule, molla me vule, molla të kuqe, dora shëna prane, dora gjize, dora sambolle, drezga, që drezga për shtatzone, 3 euro metra drezës, këtu me lesh pa lesh, për gra shtatzone, edhe qika si në shpit babës. Ah, çfarë herë. Të aftoj milion mranda, duhet me hap drejtorët. Se jera, të ka njërë në rumë. Ka ki ose hurme. Kulla, kulla. Me çfarë kulla, për shtatzone. Ato që janë muajin e 4 ose muajin e 6. Afër lindjes. 5 euro 10 kila, 5 euro 10 kila. Edhe mreshën fal, mreshën të cele komerc. Ja vlen me shku në QTZ, mirë, lirë, nxehtë, vetëm në QTZ, në krahin në Xerze, ose në krahin e majt, ose në djathtën te kompania QTZ ose te Xeni, komerc. Xenis, Ballabregës. Speca për burra, për gra, djeks, kungullesh, patëllxhona të zi, ananasa, astanasa, që astanasa. 3 euro copa astanos, me copë, jo me kilo, copa 3 euro. Kumpira, që më shfa kumpira, pa, pa, pa. A me tosh, o jaranës, o gërveshës, o mandarinës, o zafiros. A që zafiros, o Turkios. Gosh me kra. U pija të Barajlevës, jeton Haxhisë. U pija të Gërbeshve, kip Gërbeshve. U tjeta pa tjetër të curri vjetër, ditë e madhe të zotit, po dita e martë, shkojmë në farmacinë ose në banatoren e Ali Curri. Kjo quhet banatoria ose farmacia Ali Curri. Të gjitha llojet e turshijave. Që? A don kuqe kuqe, a don të bardha, a don speca, a don ka dush, a don hajvar, a don lakna, patëllxhona, të gjitha të mira, mill, që mill skivjanit. Mill me traditë 200 vjeçare, të lush Mirapi, i ka punu. Kata gjyshi, gjyshi, baba dhe ky. Ky dora fundit të me. Të qetë të njesë punojnë, vetëm lushi po e blun mill. Po ki mill është i blun me ujë. Jo me rrymë, me ujë. Vetëm të curri e të lush Mirapi. Ku ti të patjetër të curri vjetër. Ditë e madhe, ditë e zotit, po a ka bërë zoti veç edhe herë. Ftoh më marum. Tu nga curri, I love you diaspora, mirë se janë kinar Kosovë, unë ka pak franga, se pak harxhime. Qysh gërbëçar, I love you, me franga, pa franga, me skele, pa skele. Qysh gërbëçar, I love you, hey man, what's up man, bye bye Amerika.